Pavarësisht nëse janë të rinj, të moshuar, sportiv apo jo, banorët në qytetin holandez në Utrecht kanë një gjë të përbashkët, biçikletat. Rrugët më parë dizajnoheshin për makinat, por tani më krye fjalën e kanë biçikletat. Infrastruktura e zgjuar interesohet më së pari për qytetarët. Kini kujdes në shpjegon Sharon Dixma, kryebashkiake e Utrecht, e cila shpjegon se kjo platformë është një lloj autostrade për biçikletat në Holand. Qyteti holandez shpenzoi 30 milion euro dhe 5 vite për të ndërtuar garazhet më të madhe biçikletave në botë. Në të mund të vendosen plot 12.500 biçikleta. Për kryebashkiaken Sharon, shndrimi i qytetit në një makth për makinat dhe një parajsë për ciklistët u ka pëlqyer vendasve. Personave me aftësi të kufizuar u jepet statusi veçantë. Ready for a long time, very enthusiastic about changing our way of... Ne jemi shumë entuziast për ndryshimin e sjelljes sonë. Kjo reflektohet në bashki tona. Shumë parti që janë të gjelbërta dhe mbështesin një zhvillim të qëndrueshëm kanë fituar shumë vende. A lot of parties who are greenish, who are for sustainable development, so to say, have a lot of seats. Edhe pse Utrecht mund të jetë një pionier për biçikletat, është një qytet në pakicë dhe pyetja është se si të eksportohet ky model i qëndrueshëm në qytetet e fshatra në mban e Europës, veçanërisht në Europën rurale, ku jeton 1 në 3 europian. Duke u dhëhequr rrugën, duke treguar se është e mundur, që i bën qytetarët tuaj jo vetëm më të shëndetshëm, por edhe më të lumtur dhe më të shëndetshëm. Do të keni edhe më pak bllokime trafiku, edhe pse ne kemi disa bllokime me biçikleta, po mundohemi që të krijojmë më shumë hapësirë për biçikletat se sa kemi për momentin, dhe ky është një proces në vite. Natyrisht, ju nuk e realizoni këtë nga një ditë në tjetrën. Dhe ky është mesazhi që dërgojnë në COP26 ish-ministri mjedisit, që të vazhdojë të gjelbërojë Utrechtin dhe të dyfishojë infrastrukturën për biçikletat.